Bashkuara dhe forume të tjera. Kush është mungesa korrupsionale? Tani Vučići thot nuk e njoh çdo që bësh, ky flet dhe ne për Vučići. Jo Vučići. Që do e njohi. Po ai mendon se është kështu. Se kjo është Chelsea që ndër. Mendon që gënjen. Është mendimi i tij. Si gënjen? Do të di ditë vërtet kush është. Un mendoj. Po mos e bëni si replik, mos e kjo nuk ka kuptim bësh. Po mendon ai ai gjykon dhe mendon. Do ta hash ti. Po ne si ti vendi, po Chelsea për të hapur në Kosovë ç'është ky? Pra, ti po thash unë ty që unë mendoj që mund të martohem me Edi Ramën, ti thua ti e në drejtën tënde, ose ti mund të mendoj që martohem. Po tjetër, në drejtën tënde. Ka ca që thonë një i çmendur, po po tjetër, ka edhe nga këto që thonë që është i çmendur, siç thua ti. Është i çmendur, patjetër se ke vite që e ke. Por s'po rezulton kështu. Tani çështja është si replik. Po ja ta bëjmë si replik, sepse po bëni që vetë do të bëni replik, po bëni replik, po bëni replik me një njëri tjetër për një gjë që nuk e thon. Ai po thon një gjë super korrekte sipas gjykimit të tij. Ai gjykon. Ta them unë pra që nuk është super korrekte. Po jepëm edhe një. Po më thua se të bëta dy herë te është korrekt. Kum lash një flasim. Jo, në fakt më përgjigjem se është shumë korrekt. Korrekt se citimi Ramës tash. Citimi Ramës. Po. Ram dakord me Batonin që është ky që tham. Që sepse Batoni nuk e pranon atë, se dhe Batoni ka një arsye. Jo që ta kuptosh ti pra, Batoni ka një arsye që nuk e pranon që Rama të ketë thënë që në shkrimi asociacionit hap derën për NKB. Sepse Batoni e di, sepse ka lexuar marrëveshjen, ku ka një pikë që thuhet dhe u tha dhe me gojë nga ndërmjetësuesit ndërkombëtar që në shkrimin jo vetëm e asociacionit, po i gjithë pikave të marrëveshjes nuk garanton asnjë njoje të Kosovës as nga 5 shtetet e BE-s, as nga OKB-ja. Ku është kundështia këtu? Kundështia është... Chelsea, për hap derën. Jo, jo. Kush është kundështia? Nuk bëj debat. Ai nuk tha se bëhet antar. Klarend, fakt. Me një herë. E kam, nuk dua të... Ulce në të tre. Nuk dua të kanë shkaloj. O, zoti Shkullaku. Zdua të kanë shkaloj. Sot dera Kosovës është e mbyllur. E kam me Batonin. Sot, po me mos kërën si se janë dhe unë të avullin. Po jo, pra sepse jemi dy cepa komplet kundër. Po e shpëton Plarenti Batonin sa i si thot do të që thot Plarenti, e kupton? Nuk dua të bëj një debat që jemi totalisht. Ti shpëton ndihmon Batonin. Out. Se ti e di se për kufizohet lekë thotë ti. Ajo që ka thënë Zhveku, njeriu bën çfarë do, po s'ka lezet. Po jo më. Çfarë keq ka që ky thotë ti? Politikanët Plarent gjykohen për deklaratat në moment caktuar, në kohë caktuar. Në qoftë ti i bën presion një shteti, dhe i thua firmose se do hysh në OKB, po jo, kosovarët që e dëgjojnë, e di Ramën thon, ky është interpretimi yt i gabuar. Sepse të dy e dëgjuam dhe ajo që unë dëgjoj unë. Po që të shmangë. Ajo që dëgjoj ta të shmangë. Unë mos më shmang fare. Unë po shpëton Batonin se të shmangë debatin. Jo, po se do të ndjesh logjik, pra do të dalë gjykimin e Zotit Rama dhe jo vetëm tati. Sot dera e Kosovës është e mbyllur. Jo, totalisht, po patjetër. Që sot, po patjetër, se nëse ti nuk ulesh marrëveshje. Seriozisht që është mbyllur? Po më po marrë pra. Nëse se dini. Po mirë, më që se di, po ta them unë pra. Nuk e di. Tani sot s'është s'është nuk e bëfar. Jo, jo, po pra sot është e mbyllur për organizatën ndërkombëtare. Dhe thot, një ndër pikat thelbësore të nënshkrimi të hapjes së derës së Kosovës për të futur organizata është asociacioni. Kjo nuk do të thot barazim me antar më njëherë juridikisht apo zyrtarisht. Por të hapish derën është bish dakord pra. Në shush marrëveshje. Po, për të ulur. Okej. Dakord. Dha ti ulësh kur je antar. Jam dakord. Baton. E para marrëveshja urrit prej pikës 1 deri më 4.